fjalëve të mia. Tash ti pyetja më e madhe e ditë, pse po kanë emision? Pse po ti çish? Çohet njëri me çefin më të madh ditë e re, na shtanë fotorashi si sot. E henker, janis radio. A din qërë shfisni kreador, kur ka fillu i ka pas 30 minuta një rubrik pro dhe kontra. Tani e ka pas një rubrik tjetër. Tani i ka pas rrugës, ju ka këthio anës humanitore. Që... Fol. Nuk ka i pike. Jo, me të kajo, në më stani, si ke kajo në balë. Hajt një me të kajo në dikush. Se gjithë e dita, e dita. E ka marë kohjen ma shumë humanitare. Qaje, qa të përdu me të pyrë? Po, në si natyrë në përgjithësia më shumë ndishme, edhe i përjetoj historit. Nuk i marë si, okej, okay, më vjen shumë këtë qatë pas ka ndodhë dhe me vazhdu. Unë e hi edhe si përjetoj këtë qatë thëtë. Se mu, për shemë, një ditë, gano njëni, mu ka koj, s'po ko, po dy gjyshë odhën e tybe, qender sociali nuk jam, më vedem. Po, dajse, gjinja e njerës një ndryshë vini një tëtët. Edhe, qysh ka orë, the, unë e kom vrej që... Në shumë rrasë, kërë nga dojnë Facebook, u konë që ka përde, në konë... Ndima këti. E qysh kam rrit, a u konë e qëllëmshme, a ja këni njësë përshamu pa hiri një herë, këni bu një shka, rastisht, edhe mas njëna. Bo, okej. Po se, ka kip falsë, për t'i ka me kajtë. Basi ty afer jo, asë mu. Jo, më zemën e kam gënit. U konë një, a i bënë qëto punë dhe në shpe apis në emision? Po, më raspe ti po mi apë, si të peshe po mirë përbaja. A mo, si libe, e di kjo... A e di që një avë ditë kamë t'jarë dhe era qep, studios. Nuk kam dollë, por që ato kena në studion të s'kena orë me punu të jo, nduka gjithë. Sa këshilë orë me punu të sërë, kur? Po, valla, kur dush? A mo, qesë për qëti ka me kojë. Ma shta me prejkë në sypa. Qapi vjen i rauz. Po, valoj, po, shka me boj. Po, nej si ju gratin i të mësona, bërën, si ju në prikuzhina më bërgjane. Që të kja? Hajde, hajde, po, si ju nuk pritoj, e që sharrota është. A, okej, mirë. Okej, të që kje puna e? Po, kem të folë për rastin anën e humanitarët. Qështu ka qenë rastin një fmiut që kemi pas ka ardhë prindi vetë edhe ka lypë. Vetëm mi përmende një radio. Na kemi fillu mi përmende dhe kemi ndru temen, kanë thirë dhe gjusë mos e le, meru me ta, mos e le, të kam edhe një kjeba. Bëm bëna i gori, no. Se bëj. Po, edhe? Ba djave, së mrimë, është halo? Me kaj. Jo. Okej. Po du me thonë që i ka qenë momenti ku dëgjus nuk në kanë lonë me vazhdu me program normal, po ka qenë kërkesa ktheu, duhet mi ndimu, ka thirë një dëgjus për bëjmë kutia të gjami, tjetëri unë i shpërndaj në për qytete, edhe komplet aksionin ata e kanë marë për sipër. Okay. Tani ka pas të rast tjetër ku më kanë orë 2 fëmijë në zyre, nona po na vdes të lutem hinë në mision lëpëndim. Une nuk besoj që mos të shkon Edita edhe kushdo, i kishtë thonë, jo s'mundemi kur gjohë më bo dhe këthehuni. Andi një e përbal rasteve shumë të fështira. Tani, ti hinë në mision, lëpë ndim edhe për një ko shumë të shkurt, ti ju jep shpresë edhe aty në fëmive, edhe nanës që mundet më ushëru, është janë momente shumë dishme. Dhe kur hinë atë studio, edhe kur i shetë dëgjus që na mundemi mi bo, ajde po mle dhe më aktivizohen krejtë, nuk besoj fisnik edhe ti, mos t'i shekon nëse t'bjen rasti më ardhë aty në studio, nuk i kështë qitë një dy latë.